Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Prej muajsh lidhja e Fifit me Adis Fatushin ka marrë qendrën e vëmendjes në mediat roz. Në muajin shkurt, vetëm pak muaj pas daljes nga reality show, këngëtarja konfirmoi lidhjen me partnerin e saj, i cili është i njohur për publikun si ish partneri i Adrola Dushit. Lidhja e Fifi dhe Adisi duket se u konsolidua shumë shpejt dhe çifti u bën të pandar të shihen kudo bashkë, por shumë shpejt Fifi dhe Adisi do të bëhen familje. Disa burime bëjnë me dije se këngëtarja Filloreta Raçi është atë zënë për herë të parë, deri më tani nuk ka patur ndonjë reagim nga çifti për konfirmimin ose mohimin e këtij lajmi. Thank you.